Apeli gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka rrëzuar sot kërkesën e ish-shefit të operacionales Oltion Bistri, ndërsa drejtonte prej një viti strukturën më të rëndësishme të përgjimeve në policinë e shtetit. Bistri u akuzua se bashkëpunonte dhe informonte grupet kriminale. Zyrtari i lartë i policisë u arrestua me urdhër të SPAK. Emri i tij u zbulua fal deshifrimit nga ana e autoriteteve të drejtësisë belge dhe holandeze të komunikimeve të realizuara përmes shërbimit të koduar Sky Encrochat. SPAK thotë se ka mundur të provojë se nga hetimet e kryera dhe provat e administruara është evidentuar se që nga viti 2015 në vijim, i hetuari Oltion Bistri dhe familjarët e afërm të tij kanë kryer disa transaksione të dyshimta në lidhje me shitjen dhe blerjen e pasurive të paluajtshme. Prandaj, edhe në muajin shkurt, SPAK vendosi vënjen nën sekuestro të rreth 1 milion eurove pasuri në prona të paluajtshme, të cilat i përkisnin ish drejtorit të forcës operacionale Oltion Bistri, i arrestuar në muajin korrik në kuadër të hetimeve ndaj disa grupeve kriminale në vend.